Çfarë na parashikojnë sinoptikanët për motin në Shqipëri? Sipas parashikimit të shërbimit meteorologjik ushtarak, dita e diel do të karakterizohet nga një mot i kthjellët, i alternuar me vranësira të herpasershme, ndërsa sinoptikanët parashikojnë dhe rreshje shiu me karakter lokal dhe me intensitet të ulët. Temperaturat do të shkojnë nga 12 gradë në vlerat e tyre minimale, në zonat malore, deri në 25 gradë në vlerat e tyre maksimale në zonat bregdetare. Ekspertët thonë se gjatë këtyre ditve, moti është më i vështirë të parashikohet, duke qenë se jemi në një stin ku kapriçot e motit janë normale.